Ndonë se turizmi konsiderohet si një nga pikat kyçe të zhvillimit të Beratit, pa pastërtitë që përshkrojnë rrugët e qytetit, vazhdojnë të përcjellin një imazh negativ në sy të turistëve dhe vizitorëve. Mjafton të përshkrosh rrugët kryesore të qytetit dhe periferinë e tij dhe syrit të zë, kontenier të tej mbushur me mbeturina, të cilat përfundojnë deri në rrugë. Në sheshet mes pallateve situata është dhe më e vështirë, ndërkohë që fëmijët luajnë shumë pranë pirgjeve të plerave. Firma e përgjegjëse që është për pastrimin duhet të jesh më kujdesshëm. Edhe kërkesa pa tjetër sektorve që e mbulon këtë duhet jetë më. Qytetarët janë pa kujdeshëm plotësisht. Po kuptojnë se fëmijët s'kanë se ku të vënë. Janë detyruar të lozin këtu, se ambjente tjera nuk ka, kështu që detyrimisht ata do të luajnë. Kam veturina plot. Por të gjitha është e dëmshme, jo për fëmijët, por për të rriturit. Po s'është as për qytet, jo për Beratin, por për të vetë. Menaxhimin e pastrimit të qytetit bashkia ja ka besuar si përmarrjes private, por siç vihet re, kontrollet prej specialistëve të saj duket se mungojnë. Ekspozimi i mbetjeve zbej imazhin e qytetit, ku flejnë vlera e trashëgimisë, vlera e kulturës dhe vlera e historisë.